Përmendëm në mësimin e kaluar, në ligjëratën e kaluar, dy karakteret mes të cilëve ndodhi kjo përleshje, kjo zënk, e cila përfundoi me vrasje, ku njëri vlla pa të drejtë e vrau vllahun e tij. Kurse ky i dyti tregoi tolerancë, mirëkuptim, zemërgjërsi, butësi dhe pranoi të jetë i vraruri e asesi ta zgjat dorën dhe ta vret vllahun e tij. Sepse vrasësin të gjitha situatat dhe rrethonat është gabimtar dhe mëkatar. Dhe se ai, sidomos në këto rrethona që akoma në botë s'kishte ndodhë mëkat i vrasjes, u bë ai i pari. Dhe si që përmendëm edhe në dersit e kaluara, e mori mëkatin e secilit që ka me vra diken në botë deri sa të ketë njerëz mbi tokë. Dhe thot, ati shkon të ju trash gjunahi, shkon të ju ngarku shpina, shkon të ju rëndu peshorja. Çdo ditë që ndodhë një vrasje në bot, a normalisht sa do të ketë njerëz në bitok, do të ketë edhe vrasje. Ati ka më ju registru çdo vrasje që ndodhë në tokë. E pastaj do e lidhim ketë me atë që e tha Allahu i madhërishëm në vijim të këtura ajeteve me të cilat fletë për këta bit e Ademit a.s. E tash, ky e vra vllahun e ti. Ra vllahu i ti, gjenaze para ti. Edhe ki nuk ditë që ka me bo. Sepse nuk kishte informata, nuk kishte dije, nuk dinte se si të vepron. U hutu. Kanë herë nervoza kër e kap njëri jun, ja humbë mendjen. Edhe ai nuk rezonon kthjellët, nuk logjikon shëndosh. Edhe andaj të ne muslimanët, njëra prej porosive të mëdhaja që e ka dhënë Allahu i madhërisëm dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është që e para të mos hidhrohemi, e dyta të mos veprojmë në kohë të hidhrimit. Andaj kur erdhi ai sahabiu dhe e pyeti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, "Ma jep një porosi?" Çka i tha Muhamedi sallallahu alajhi wasallam? "La taghdhab." Mosu hidra. Mosu hidra. Po, një porosin dytë, tha mosu hidra. Porosin e tretë, tha mosu hidra. Pse? Sepse hidrimi është një ndjenjë, emocion, i cili kur e kap njeriun, ja dominon mendjen dhe ajmo nuk logikon shëndosh. Nuk shef qartë. Edhe atë që e thot, nuk e mendon mirë. Dhe atë që e bën nuk analizon mirë. Andaj shumicën e rasteve kur njeriu flet nervoz gabon. Kur njeriu vepron në nervoz gabon. Kur t'i kalon nervoza, pastaj bëhet pishman për atë që e tha, edhe për atë që e bëri, ama vepra ndodhi, ofendimi ndodhi, rëndimi ndodhi, edhe nuk mundet të kthehet fjala mbrapsht. E asë vepra e ligë, gabimi që ka ndodhë, nuk mund të kthehet mbrapsht. Dhe për këtë shkak, ishte porosia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, la taghdhab. Tjetra, është që, kur të njeriu të hidhërohet, të bën veprime, që të largon hidhërimin, si që është abdesi, për shembull, që është ndryshimi i pozicionit, jenë kom, ullu, jenë ullu, kom, lëviz, defokusoju nga tema e cilat ka hidhëru. Ose ajo që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se shejtani qarkullon në gjakun e njeriu edhe ai i fryn nervozës. E abdesti është i fladitshëm. Edhe atë temperaturë të mbrenshme që e prodhon shejtani për duke i fryn nervozës me abdest e fladit edhe e mbron veten nga pasojat negative të cilat mundet me të sjellë nervoza. Andaj edhe të divorci, për shembull, që është njëra prej veprave më dashura të shejtani, dhe veprave më që nuk i donë Allahu dhu gjelar, prishe një familje. Që a thotë për nga meri së Allahu, sënë, la talaka fil iglat, nuk logaritet divorc
fjala që e thot njeriu kur është I hidhruar në atë mas që mendja e tij nuk funksionon. Ndodh kjo shpeshherë burri dhe gruaja I dhënohen mes veti, fjali ofendojnë njëri tjetrin, pa marrë parasysh kush I ka fajt dhe kush e ka drejt. Ama ajo nervoz pastaj e shtin edhe gruan edhe burrin me fol fjalë të cilat nuk I kishin thon kurrë ata njëri tjetrit. Mirëpo nervoza të cilën e fryj shejtani e sjell me fol fjalë shumë të këqija që të bëhet sebeb mu prish ai burr me atë grua. Andaj shariati islam nuk I pranon llafet e burrit që ja thot gruas së vet për divorc nëse ato llafe ja ka thonë ka qenë shumë nervoz. Sepse nuk janë llafet e tija, po janë llafe që shejtani e ka nxitë, më thonë normalisht, edhe kjo është shumë më rëndësi me pas parasysh sa është më rëndësi ne mu eduku prej fëmijërisë me qenë qetë, me qenë të butë, me qenë mendje, me mendu mirë, me qenë arsyetues, me qenë falës. Sepse krejt na, kur t'i bëjmë 3-4 vjetë, 5-10, e shojmë se nervoza na dëmtonë. Dëmton ty, dëmton me gruan tënde, dëmton me fëmijët e tu, dëmton me kolegun tan, dëmton me këshin tan, dëmton me shokun tan, dëmton me xhamatin, me kejt. Edhe atër mundohesh ti ngdal ngadal me ngulfat hidhrimin tan dhe me u tregu, siç thuhet në gjuhën moderne, cool para tjerëve, se kejt është në rregull, ti je zemërxhan, je I qetë, je I butë. Ama nëse ndonjëherë ndodh dikush nervozoj pak më tepër, shpërthen ajo tabiat jo t'i mrenshëm që ti e ke kamuflu e ki ambalazhu mirë, shpërthen dhe den shesh nervozët. Edhe na këtë e shohim këse si rritë njëri tjetëri, kur flasim, kur jetëm, kur bashkëpunojmë, kur bëjmë muhabet, kur kemi nëjë situatë, nëjë vështirësi, edhe këtë ajo gjendja kullë e jonë, ajo sjellja e mirë, eleganca, kultura, në hupi, e, kush është veç e ke? Gojamon ishte I but, ishte fjallët e mirë, ama tash s'ka na jetaj. Pse se në del në shesh ajo që është tabiat I joni në të cilë një mirit si fmi. E kretë na kër I folim të fjallë, fatkesisht e shojim të fmit e tonë, dhe sa na pak punojmë me fmit e tonë, sa na pak u flasim fmive tonë, sa na pak I këshillojmë fmit e tonë, sa na pak investojmë në edukimin e tyre, e cila edukatë ka mu bo dobi aty me këtë jetën e tyre. Dhe se në vend se del për shembull tjetë kamuflash, edhe tjetë mask, sjellja e butë, e jona tjetë realitet, dhe të mos muj me I dhu na në asë një formë. Pa I vazhdimisht të reflekton pozitivitet, të reflekton zemërgjërsi, të reflekton mirëkuptim, të reflekton falje, të reflekton arsyetim. Këto janë karakteristika që ne duhet me pasë si muslima. E tash, Ky kabili kur e vrau vllahun e tij ishte në ndikim të nervozës madhe e vrau smuke me duru, më vllau këtë habili këtë format e mirëkuptimit e tej kalimit të situatës kritike të mos lejimit që shëndrohet kjo mos marrveshje në vrasje këtë ato I ofroi këtë normalisht e mbujti e keq edhe e vrau vllahun e tij e kur e pa gjenaze atër u kthjell A I thash ka bon. Shumë njerëz e kështu ndodhë. Kur është nervoz, nuk e menon në funin. Masi ta boja, I shka bon. Andaj, është e fjala popullore, prit e burë, sa su bon. Se kur të bohat, më zbon za. E tash kjo është, pra ne si musliman, kërkot për neve, kur njëherë mos me leju vetës, me vepruen në afekt. Me vepru në nervoz. Edhe pra të shkak e kam të rëgua në disa mexhise me disa oxhallar, mendimi islam në gjendje të paqes dhe zhvillimit është I pjekur edhe është larkëpëmës. Mendimi islam në situata kritike kër musliman të shtypen edhe vriten është shkurtëpëmës edhe është jo I qetë, është agresiv. E pra të Këthimi të mendimi ulemave në historinë në islame, kër islami ka sundu, edhe kër islami ka qenë pushtet, edhe kër islami ka qenë model, është shumë me rëndësi. Sepse ata janë qetë, janë larkëpamës.
se kanë zhvilluar mendimin islam situata paqësore, situata kur ata kanë dominu, situata kur ata kanë promovu zhvillimin, kur ata kanë qenë lider. Sot ne, muslimat jemi të shtypur, të okupum, në botë neve zullum, vriten muslimant në shumë vendet të botës, botërisht sulmohet islami dhe muslimant, dhe dhe etiketohen me lëllë etikete, andaj edhe reagimet e muslimanve janë shkurt pamëse, janë momentale, janë reagime në afekt. Nuk është shkollë, nuk është vijë larkë pamëse. Kështë e mëllëneve, që ka ndodhë? Del dikush e shanë për nga meri sallallahu aleyhi vesem, apo bon karikaturë në vlojnë. Normal, ki me vlu, sepse nuk është gjë e vogël edhe letë. Edhe nuk guzojmë na me ndejt indiferent. Ama, ma shumë se kjo, na du të me konë jeta jonë, krejt, promovim, krejt jeta jonë, du të me konë promovim i kësaj figure kash madhështore të Muhammedi sallallahu aleyhi vesem. Na, gjdo ditë në sabah në drekë, na kësham du të me folë për Muhammedi sallallahu aleyhi vesem. Këtëve, edhe nonës, edhe babës, edhe gruës, edhe djalit, edhe qikës, edhe këshis, edhe kolegës, edhe nëzansve, edhe këtëve. Neve nuk duhet më nalë, hish 24 orë të folë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Duhet këtë dita jonë me konë e angazhume me atë, edhe vlerat e tija dhe porosit e tija. Pse? Se kemi me qka më krenu, kemi qka me kalzu, kemi qka me folë. E neve harojmë 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet, 5 vjet, hiq, s'ta kujtohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tamam del një i poshtër, një i paftyr, një i pandershëm, një poshtrin, fundrin, del edhe flet keq për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, na ketë një javë, dy javë, një muaj, dy dhe apet i kthehemi të vjetrës, avazit vjetër, harojmë. Kthehemi galeve tona, rrezikut, punës, dynjas, çajit, qefes, cigares, muhabetit, sportit, ekonomis, biznisit, politikës, 100.000 muhabet të tjera i bëjmë, ama për Muhammedin sallallahu nuk flasim. Nuk është kjo e sakt. Andaj, ne si musliman, duhet promovojmë, dhe më thonë, mirë kuptimin mes neve si musliman fillimisht, tolerancën, faljen, arsuetimin, edhe të gjithë na të kontribuojmë që të krijojmë një ambient ngrohtë mes neve besimtarve. Edhe në këtë ambientin e ngrohtë vllaznor, atëherë na ta prodhojmë mendimin ton, ta ofrojmë alternativën ton, ta ofrojmë projektin ton. Jo muhabete, kjo muhabete këtë dinë me fol. Po të ofrojmë diçka konkret, valla unë hoç nuk di me fol, nuk di me shkujt, ama çka këtë fund di me bon. Bën atë çka ti më bon. Edhe jo një herë dy, po bën atë në jetën tënde. Le të bëhot, do thot, emblema jote, që kjo punë e mirë që e bëmë. Për shembull, pastrimi i rrugës më Allahs tonë. Unë si musliman, nuk kam lezu shumë libra, nuk di shumë teori, nuk kam oratori, ama, shkoj e fali sabaj në gjami, kur të nabi sabajt, i dalë sokakit. Nuk është detyra jeme, është detyra e institucioneve për cilët na paguajmë. Mirë, për nëse ata e kalon pas dore këtë punë, a kina me i tu në mbërloqa? Jo. Atër unë ka me mërë vetë iniciativë, me pastru oborin tem, me pastru sokakin tem, edhe me ofru modelin e muslimon. Pse se neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mësuar që wa imatatul anil edha imatatul edha anit tariki min el iman, sepse largimi i pengesës nga rruga është një degë për degëve të imanit. Edhe ka ndodhë, për shemull, e kam përmenë në një për djesë e maharët, ka qenë një agji rahmet i pashpytin në Mitrovicë, rrugën e Shqipolit, atër ishte plot gropa, a i për ditë dilke këtë gropat që ishin në atë udhë, në atë ko, më njerë mas luftës, dhe më thonë, të Kosovës, dilke dhe i mushke me gurë, e me dhej, e me tula, dhe më thonë, që shtype, që ato gropat e mdoja të i bëje gropat vogla. Edhe, unë e kam po vetë personisht shumë herëp, edhe u bo a i emblem një asë rrugët, u di eshte se kush do që kam me galu në rrugë, kam me ndodhë me po atë agjion plak i cili, kam me dalë me mbulu gropat e asaj rrugë. Ta shë ti rrinë indiferent, ti rrinë në qashë, ti smeresh me kur një sen, edhe ta shë zotin në rrujt për këtymve rrjeteve sociale, janë që është qelë një dritare me folë kushtë mërinje, edhe ignoranti, edhe idioti, edhe i retardumi, edhe psikopati, edhe qka të duqë, këtë për shrujnë, këtë për folën, qka ki me folë për ti? Kush jetë, kush ka dhonë ti leje me folë? Po është
Dritare jemi është muri jem. Po, ma, duhet me pas me njeri pak edhe një gram shkollë, një gram men, për me thonë diçka të menshme. Nuk është puna veç kush të mërije me folë, qka të mërije me folë. Edhe andaj, vazhdimisht, jam të insistu me mësu veten edhe gjithë neve, mos t'jemi për atyre që flasim shumë, po të bëhemi për atyre që punojmë shumë. Në vetë zhvillimin tonë, edhe normalisht pas e kontributin për tjerët. Ska nevojë kur kush neve me na kallëzu sa është i mirë Islami, sa në më thonë, si duhet me konë musliman, se ka vllazni shumë kanë qef, neve me na kallëzu umeti Islam, si duhet mu dhe heqë në botë. Ej, kallëzëm të i mu, a din me lezu Kur'an. Kallëzëm të i mu e, sa sure për men që i kemë su. Veç zhvillimin tanë, kallëzëm e, mësë ja kaj galën umetit ti. Se së është puna jote ajo. Ska mëri puna ti me ja kaj galën umetin Islam. Ti këshire ka e gajlën tone, a ke mësu me lezu Kur'an, kur e ke mësu surën e fundit për menç? Ato sure që ke mësu si fmi, a i manë me në lapë i ke haru? Sa hadithi i ke mësu për menç? Sa meselit, të fikut, të abdesit, namazit, i ke përsërit sepse i ke haru ato? Që kjo është veç zhvillim jatë personal. Edhe pasaj të regon mu kuj ti ja ke ofru Islamin si model, me sjellën tone, jo me fjallën tone, kuj ti ke folë për Islamin, ke folë për Zotin dhe Gjeral, ke folë për pejgamberin, sallallahu aleyhi wasallam. Kjo është shumë me rëndësi me kuptu të mëtë. Krijojmë ambient ngrohtë vllaznor, edhe në këtë ambient ngrohtë vllaznor, zhvillojmë mendimin tonë edhe të ofrojmë ofertën tonë, jo me fjalë, por me vepra. Tani t'i kthehemi rrëfimit për të cilin po flasim. Ne bani Allah, dulëm pak na, pak si gjatë kohë, do thotë, prej këtë ndodhje, mirë po kjo është problemi, pse ne sot edhe përgjigjet tona janë afatshkurte edhe veprimet tona janë reagime, edhe nuk janë plan zhvillimor afatgjatë, ku une nuk flas për punë të mëdhoja, po mundohem ato të punët e vogla që i bëj ti bëj vazhdimisht, edhe mundohem që ato të mbeten edhe pas meje, si një trashëgimi, një vakëf, një gjurmë, të cilën kam me lënë pas djegjes time, prej të cilëve gjurmë kanë me përfitu tjerë që kanë me ardhë. E tash ki kur e boni vrasin e vllau ti, ishte në ndikim të nervozës, urrejtja, mlefi, kur e pa vllau në gjenaze para vete, shka bonë. E qka të bëj tash? Nuk din shka me bo me gjenazën. Allahu i madhërishëm, dëshërej me të regu se qiko, sa i dopt jeti, ani pse more guzimin me vra vllau në tanë. Ani pse urrejtja dominoj këtë ti, mlefi, ishe imbushur, edhe e bërë këtë gjest makabër, e bërë këtë vraset vllau tanë. Ti përsëri nuk je kërkushit, ti je i dopt, je i pa aftë. Edhe qëj Allahu Dhul Gjelal një krijes, një shpenz prej shpenzeve matë pa këndshme, matë pa dëshirushme. Korbin. Ju e dini këtë përshemë më këtë nëse ne i bini neve një 30 lojet shpenzve për me zgjedh me marë. Asë njëse kështë e marë korbin si shpenz shtëpijake përshemë. Ti kije kanarinat, ti kije bilbilat, ti kije papagallat, kije flanzat, kije lëlloj, kije plumat, kije plot shpenz. Ama kur kështë e kështë marë korbin, me thonë që këtë për e marë të e shpija me majtë. Në më thonë, këtë na e kemi si kërjes, dhe thotë, antipatike. Nuk na pëlqenë, nuk kemi qef na me pas punë me te. Allahu i madhëshëm të shërej që bash kjo shpenz, korbi, me i dhonë një mësim që këti njeriut me një mafë. Edhe të regon këtë gjë Allahu i madhëshëm Kur'an dhe thotë kështu. فبعث الله غرابا يبحث في الارض ليريه كيف يواري سوءة اخيه الله يدرغوي një korb edhe ky korbi do thot me skepin e tij e grynte tokën vazhdimisht një kohë gjatë që t'ja boje me dije kabilit se si ai duhet me shti vllahun e tij në dhe qal kur e pa kabili këtë veprim të korbit se korbi tentoj me bëhat gropën edhe mja bo me dije këti se ti që këtë gjenazë që e bone tash dush me shtin dhej, sepse nëse nuk e shtin dhej, e para e len panderim, zotën ti ja more nderin të konë gjallë duke e vra, tash ki me lon edhe panderë për mi tokë, baram mloje me dhej edhe shtin dhej, edhe nderoje gjenazën e para dhe ljuta mës të jo që, në më thonë,
të kalbe gjenazja e ti, e të vjen era e keqe, e të helmohet toka, pa të helmohen krijesa tjera. Kure pa kabili këtë pamje, që këtë mësim që mori nga korbi, tha, ja vajleta e agjistu en e kune mithleha dhe lgurab. Tha vaj për mu. Aq i pa aft, qenë kam, që së mundem dë bëhëm asë sa ki korbi, që ki korbi dhe më dhonë për mësën mua, me bo një gropë dhe me shti vlaun tem gjenazën e ti, fe uari e sau atë e khi, e ta mbloj gjenazën e vlauti. Tash, në shumicën e tefsireve, përmendet se ka qenë dy korba, janë rokë me zvetje dhe njëre ka mjë tjetin, dhe pastaj ki korbi vrasës. Mirë po, kjo nuk është argument në Kur'an, asë në hadithet saktat për nga meri sotër. Kjo është prej Israiljatëve, dhe ne kemi përmenë që në fillim, se në këto rëfime kuranore nuk do të përmenim Israiljatë. Do mundohemi veç atë që ka thonë Allahu, i madhëshëm dhe atë që ka thonë për nga meri sotër Allahu alisëm. Dhe përdej se sahabet nuk kanë dhonë dhe një sharim shtesë lidhe me këtë neve, do në mjaftojë neve ajo që i ka mjaftu sahabeve. Pse? Se nuk është pëjenta aj korbi qëfar ke, sa korba ken, si ndodhi të këndodhi, sa është pëjenta me të regu se njeri ju, nëse nuk i matë mirë punë të veta, nëse nuk vepron me mendje këthjelt, nëse nuk vepron me mendje këthjelt, nuk vepron dhe më dhonë pasi që i analizon mirë rrethonat, a i sigurisht se ka më bo pishmanë. Edhe ka me hu pastaj rrugën në borë. Edhe s'ka me ditë si me bo matutje, masi ta boj e gabimin edhe krimin. Andaj, kjo rast, dërgimi i korbit për të regu se gjenazet që vdesin apo vriten du të mishtin dhe, të regoj se me të vërtet njeriu mundet mu bo edhe ma i dopt, edhe ma ignorant, edhe ma i pa aftë, se sa dhe kafsha, se sa dhe shpenza. Mundet me ranë në fund pusit. Allah i madhreshëm, që ka thotë për njeriu? Lekat khalak në l'insane, fi ahsen i takvim. Ne e kemi krijuar njeriu në formën më të mirë. Dhe thotë njeriu, psikofizikisht është niveli më i përsosur i asaj që ka kriju Allahu dhu gjelalë. Mere njeriun, më një anë edhe krejt krijesa tjera. Asë një krijes nuk mundet me afru njeriut në përsoshmërin, dhe thot, të kushëzuar që e ka ndo një krijes në këtë tokë. Asë një. Gjdo krijes mund të ketë diçka matë mirë se njeriu, ama të rësish nuk ka kur këtë si ka ma mirë se njeriu. Krijesa ma e përsosur, dhe thot, ma e plot është njeriu. Kështë thëtë Allah, le ka të khalak në linsanë, na e kemi kërë një në formën matë për të sosër. Mirë për që thëtë pasaj, thumë me rëdet në ahu, esfele sa firë. Këtë njëri që ja kemi dhonë këtë pozitë, pasaj ne e këthejmë edhe hudhim në fund pusit, fund të mënyrës. Kur? Atër kër njëri u nuk e pranon rolin e vetë. Atër kër njëri u nuk e pranon udhëzimin e Zotit që si pas ati me jetu në këtë dynjo. Atëre kur të njeriu nuk dhezet imani, asë mendje e shëndosh, por dominant qka? Epshi ti. Nëse kur, në momente që dominon epshi, a njeri mos ka elementet përbashkëta me njeriu, sepse aja që e dalon njeriu për krijesave tjera, qka është imani edhe logjikimi shëndosh. Në momente që ti nuk vepron me logjikë të shëndosh, nuk vepron me imanin tanë, por i e në pushtetin e epsheve të uja, atëre, i në gjanë kujtë. Kafshve. Andhe Allahu i madhëveshëm, që ka thënë Kur'an, këti njeriu që kishte këtë pozit, që edhe Allahu këtë pozit, thëtë, Walaka dhera në alë gjëhenne me këthimin e nisi vërgjën. Kemi përgatit shumë njerës edhe e gjina me qenë banor të gjëhenne. E si kjo? Si ka mundësi, për shembull, që Allahu këti njeri që i ka dhonë këtë pozitë, ai me qenë banor gjenemit, shithne. Lëhu, sepse ata, lëhu në kulubën, la ja akilu në biha. Kanë zemra që së logikojnë me to. Walahum ajunën, la ju pësiru në biha. Kanë sy që nuk shohin me to.
ولهم آذان لا يسمعون بها. Dhe kanë veshje që dëgjojnë me to. Hum kal an'am. Ato, ata njerëz që nuk shohin, nuk dëgjojnë, nuk logjikojnë, nuk e kanë funksion as zemrën me ndjenja, as mendjen me logjik, as nuk i përdorin shqisat për të arrit diturin, edhe për të arrit përkujtimin. Syt edhe vesht, pse janë përmenë këtë ajet? Se zonë me syti lezon, lezon Kur'anin, lezon hadithet, lezon shkencën, me sy, e shton dijen tone. Me vesh njëtë ndëgjon diturin, sharimin e ulemave që ja bëjnë argumenteve fetare dhe argumenteve shkencore. Ande syte dhe vesht janë dyjert në përmes të cileve njeriu e shton diturin e ti. E mbush dijen në kokën e ti. Informata që i vinë kokë, kjo është hardisku, depoja informatave. Shkon informata prej hardiskut në zemër, në procesor, edhe aty përpunohet informata, aty selektohet informata, aty do thotë shëndrohet në energji, informatën që ti e ke marrë në zemër, shëndrohet në energji. Pastaj zemra jep urdhën, që këtë informatë të mirë, e urdhon dorën, e urdhon synin, e urdhon gojën, e urdhon kamën, ti bën që kështu. Që kjo informat hudhe jashtë, kjo është e padobishme, është e dëmshme, është kundërshtim me rregullat e fesë edhe rregullat e logjikës së shëndosh. Depoja shtruni, zemra është pjesa analitike, edhe pjesa e vendimmarrjes. Andaj imani është në zemër. Jo në mendje, është në zemër. Se këtu merren vendimet, këtu bëhon do të selektimi i informatave. E tashti zemra jote nuk përpunon informatat, nuk punon. Sytë e tu nuk marrin dituri, veshët e tu nuk shtojnë dituri. Çka humbe ti? E humbe edhe imanin, e humbe edhe dijen. E humbe dy gjërat me të cilat e arrite atë pozitë nartë. E tash, çka ndodhë me ty? Bije të pjase e pozitë në pozitën e kafshve. Me konë që kash, për sëri do t'i shkonë një loj degradimi, po i pranueshëm. Adin, nuk merë 10, nuk merë 9, nuk merë 8, nuk merë 7, po e merë 1-6, kaluse. Ama Allahu, që ka përdo? Jo, ka dhe njerëzit që arin, dhe mund, retardohen, bin nga pozita e nalt, ama për sëri janë në limitin e fundit. Ama ka shumë, për tyre që e kalon edhe limitin e fundit, marrin 5. Kalon. Andi tha hum kel enam, ata janë sikur se kafshët, bel hum e dal, bile edhe mat, lajthitun edhe mat humura se kafshët. Pse edhe prej kafshëve, të cilat nuk kanë logik për të logiku, dhe normalisht nuk janë të obligu me iman, ato përsëri janë shërbim të njeriut, dhe njeriut ja shef hajrin. Ja shef hajrin. Nuk ka kafsh që është e krijuar, precis nuk ka dobi, nuk ka kafsh. Çdo kafsh, çdo insekt, çdo shpenz, çdo zvaranik, këtë që janë të krijuar, prej këtë tyre ka dobi. Asnjë krijesë, për krijesa që është krijuar, nuk është absolutisht e dëmshme. Mund të jetë e dëmshme në një aspekt që na mendojmë, mirë po, në 99 aspekte është e dobishme, dhe ai dëmi ka urtësinë vet. Domthonë, çdo krijesë është e dobishme. Edhe nuk kam tregu disa shembuj se në mungesë për shembull të zogjve shtohen insektet, me shtimin e insekteve dëmtohet bereqeti. Andaj çdo zog që ekziston, çdo shpenz që ekziston në botë e ka rolin e vet. Po edhe çdo insekt që ekziston e ka rolin e vet. Po edhe çdo kafsh, domthonjë që ekziston, krejt kanë urtësi pse janë krijuar ato. Do të na ja shohim hajrin aty, tash po fori për kafshët e buta që na dimi domthonjë që ja shohim hajrin aty me mishë, me qumësht, me leshin, me shumë dobi tjera. Së po foli për to, sepse ato e këtë në idin, edhepse nuk e analizojmë këtë punë. Ama nuk ka krijes, bire me dhe ato matë këshia që na mendojmë se vetë shërë ka pëtyme edhe pëtyme ka hajrë. Edhe pëtyme ka hajrë. Shumë miju, si zvaranik,
që shumica për neve, jo që frikomi, po në kapë të rqedhi për imjut, edhe ajo është krijesë, dhe më thonë, e dobishme. Mjafton që në dy shekujt e fundit, edhe ndoshta edhe më herët, nuk e di, ama mjafton që ai kanë imun njerëzimit shumë me gjithë eksperimentet që janë bënë, mjekësi kanë bënë me mint, për shembull. Mjafton që më thonë që i kanë shpëtu njerëzit ekzistimi tymve, sepse këtë eksperimentet janë bënë to dhe pastaj normalisht kanë kaluar te njerëzit. Kjo është një e dyta që e dim na, domthonë, s'u folën tash si shkencëtar, por voli si njerëz i thjeshtë. E dyta, gjithë në edhim, se në momentin që ndodhë tërmet, kafshët e para që ikin, krejësët e para që janë mitë. Edhe në momentin që e shëfë që mitë bëjnë hujëm ikin për të kujtë, dhije se është të arë në e tërmet, dhe më thonë, të ndodhë. A për në një katastrofë e ndryshme, dhe më që ka shku Allahu dhe gjeralë. Si të qoftë, e tash, andaj Allahu që ka thotë, ata janë edhe më poshë se kafshët. Se edhe pi kafshë e pas ka një hajtë. E njeriu i cili nuk ka logjikim të shëndosh, edhe nuk ka iman efektiv, ai njeri bëhet më i keq se kafsha. Po atër ai njeri i vret 20 milion njerëz edhe se ka problem. Veç me mejt pushtet. Do të në shekullin e 20 edhe shekullin e 21 merit i kje për shembull 5-6 figurat mdoja që ja, ketë na i dim fatkesisht, po i di për të keqe, ka mbo masakra në botë që, do të me shekuj se mbo ato, me miliona njerëz i kam vra. Ndesh Hitlerin, ndesh Stalinin, ndesh, në më thonë Mussolini, ndesh ai Kinezi, plot, krime, do të masakra, vrasje me miliona njerëz. Këta shki, qka i ka med nga ajo pozitë e nartë që në ka kriju Allahu Subhanahu wa Taala. Andaj, njeri ju duhet me rujt njerëzishmërinë e vete. Edhe mos me leju që në afekt me veprua edhe pastaj me hub këtë atë që Allahu me te e ka ngrit njeri ju. Nëse analizojmë veprimin e korbit që i tregoj kabilit se duhet me varos në dhe vëllahun e ti, thot i mësojmë disa, i marim disa isharete për kësojnë do dhje. Para, se kjo të regonë se vrasja e kabilit, vëllahut ishte për herë të parë që ka ndodhë, sepse kabilit nuk dinte si me shka me bo me vëllahun e ti. Me pas ndodhë me herat, atërë, kishte me ditë ama, ki në tokë s'ka pa, do më thonë vrasja, kjo ka qenë vrasja e parë, andaj, nuk di kesh ka me bo me gjenazën e vdekur të vllau ti të cilin e vra. Edhe normalisht kjo pastaj e tregon se ky është tamam birr i Ademit alayhis salam. Se dikush ka dëshmë të thonë se jo, s'mundet me kon birr i Ademit kaq i keq. Se është birr pejgamberi, për shembull. Nuk është e vërtetë se historia e Islamit ka plot shembuj të familjes së ngushtë të pejgamberëve që s'e kanë pranuar ftesën e baballarëve të vet. E ki rastin me Nuhin alayhis salam, po e ki rastin me Ibrahimin alayhis salam. Ibrahimi ashtu kishte problem me ka. Me babën e ti, baba i ti ishte ai që i gdhente idhujt që adhuroheshin atë kohë. Edhe ai e boni davet babën e ti, vazhdimisht ja be ti, baba jam, baba jam, baba jam, e lutke, e lutke, e lutke, po ai bati java, nuk e pranoi thirrjen e djalit vet Ibrahimit alayhis salam. Po edhe Nuhi alayhis salam, e lutke djalin e ti, hajde me mua, shpëto, hip na një, beso. Ai nuk dojke, u kalzuin men që pëtha, ish, kur gjo mu se në bëndam, hipi muaj të kotrës edhe shpëtoj. Dhe duk është herë e parë, pse kjo ndodhë, pse me pas për nga merë që familje e ngush e tyre mos mi i besu, qëftë baba, qëftë djali, qëftë gruja, pse ndodhë kjo? Shumë është e thjeshtë. Për me të regu se udhëzimi nuk të rashëgohet, majnë e se udhëzimi nuk të rashëgohet. Po dhëzimi është dhurat për Allahu dhe gjelar. Ku t'ja ka dhënë Allahu? Për shemë tash dikush më ka mësë të në hoqë, po mirë, ne baba në këmë pasë muslimë, në dhe unë jam muslimam se për babas. Po, ama nëse ti nuk e dënë islamin, nuk përfundon si musliman. Ma si ta kalon baba amanet islamin, ti e ke marë, po ti e ke ushqyat islamin tanë, me mektep, me mësim të livbas, me lezim të Kur'anit, me mësim të ilmi halit, me mësim të abdesit, me mësim të namazit,
që nis ka pak më fal, që nis më agjëru, që nis më shtu punë të mira, donc e ke ushqy imanin tënd. Që të kalon trashëgimi baba. Edhe se ke lënë veç me trashëgimi. Por ke shtu dijen se baba për shembull s'ka ditë me lezu Kur'an, ama ka çutin me këtep. Edhe ka dashë që islamin tënd ta kesh tashmë ti autokton, ta kesh vetanak me dije, me lezim, me zhvillim. Edhe mos thjesht për shembull kur çosh ti namaz, me nxjerrje ke mësuar një sure Fatiha dhe Ikhlasin, edhe këtë jetën tonë e falësh namaz me Fatiha dhe Ikhlas. Siç ndodh me shumë xhamatli pleç. Pse kur kanë i ri, s'ka pas kush më thon shkon me këtë, shkon te hoxha mëso, lezo, s'ka pas ku me lezu. Edhe e ka mësuar Fatihën edhe Ikhlasin pleçni edhe me çato falët. Ti jo, ti ke shkon me këtë, e ke mësuar Elifin, e ke mësuar Kur'anin, ke mësuar Sura, ke mësuar Juzin Amme për shembull. I din rregull të abdesin, i din rregull namaz, nuk i problem, për shkak se ka do xhamati pleç, kanë problem me u vënë në xhami. Si të vjerë me vënë në xhami, mase nuk di si me vazhdu. Si të zonë imamin rekatin e 2, rekatin e 3, rekatin e 4, s'di që me vazhdu. Jep selam imami, jep selam me dhaj. Ka po, na e kina po, do më dhonë xhamia tonë, e kina po atë rase, nuk është, s'po flasë hipotetikisht, flasë që sene që i kun po. Edhe 3 besa ka që frigohen me u vënë namaz, se si t'hi namaz me vones, nuk di si me vazhdu, masene. Ama në hamdula një pjesë e madhe besimtarve, din, në më dhonë, edhe abdesin nëse ka bëjnë se si regulot, edhe namazin nëse ka bëjnë si regulot, edhe namazin nëse vjen ndërkohë si e plotëson, që të regonë se aji islami pasaj ka marrë dhe e ka zhvillue, edhe e ka bo, në më dhonë, tamam me vetë dëshirë, e ka bo me pranim personal, s'ka me të veç trashëgimi. E ata që kanë pas veç trashëgimi, që ka ndodhë, që e trashëgimi e shtrejt, e shmueshme që ka lënë baba, ai tu e harxhu, tu e harxhu, tu e harxhu. Vjen puna në fund, ai s'fal as xhumo, as bajram. As nuk agjeron. Siç ka ndodhur me shumë familje muslimane, kemi popullin tonë shqiptar, domethënë vende ndryshme, që ja kalon islamin trashëgimi baba, mirëpo ai se ka zhvilluar trashëgimi. Po e ka harxhu, e ka harxhu, e ka harxhu në fund, ka po vëllai se di pse jam musliman unë. Printe mi janë konë musliman, a mund nuk e di pse janë musliman. E kanë thonë, deklarativisht e kanë thonë. E normalisht ai si ngjeret për islamit kur gjo ati. Ajo të rashëgimi, më nuk i bëndo, ja i vdes si jo musliman, thonë. Shkon të Rabul Alemin, i padim pa imam. Allahu në arrujt. Edhe andaj, do të me kuptu shumë mirë, se udhëzimi është dhurat për Allahu të gjerat. Në më nuk ka lidhje se kiti babën musliman, tjesh ati musliman. Nuk do me thonë. Nëse e merë amanetin e babës edhe qënë vend edhe e zhvillon, atëherë ngel islamit e ti. Për ndryshe, humbët, sikur se kemi rase na njerëzit për familjeve muslimane, mirë po, ose thënë janë ateist, ose thënë janë agnostik, ose ka pytyme që e kanë ruar dhe fenë. Pak janë atë raste, mirë po ka. Edhe për këtë shkak, kjo është shumë është më rëndësishme kuptu, se islami është dhurat për Allahu subhanahu wa taala. Edhe gjithë na, duhet me falëndrua Allahun për këtë dhurat edhe duhet me e rujt. Sepse nëse nuk e ruan, nuk e zhvillon, nuk e kultivon, atëherë Allahu ta merr. Kush hum për kësaj, hum ti. Se Allahu imanin, që është një gjë shumë e shtrenjtë, nuk e lën te një njeri që nuk e vlerëson. Që nuk din me vlerësu. Ti, a bon vaki altonin me qu, me a qu pazar që shetë speca pa një gjonë, me thonë, që këtë altonin për talon me shqit, bashkë me patlgjona dhe me speca. A keni pa dikon në bot, që ku shqit e speca për patlgjona, më shqit edhe altan. Nuk ka, kur kon. Pa altan i shqit e në dyqanë të veçantë, edhe zakonisht shqit në dyqanë të altanit, si janë dyqanë specifike. Dhe thot, me vitrinën e vetë, me dekorin e vetë, me njësit matë, se këtë është diçka specifike. Me ata që shesin, me ata që e punojnë, janë do thot është një zanat në veti. Edhe njerëzit që merren me altan kanë një lloj privilegje, një lloj statusi të veçantë në shoqëri. Pse se merren me një punë, domethënë shumë çmueshme, të vlefshme. Nëse hip pak më lart kush punon me diamanta, normalisht na s'ka dyqana për diamanta, ama ka vende në botë që veç me diamanta, kur shkosh në ato lagje ti, domethënë ato janë këtë me senzora, këtë me kamera, hyrja dalja është e verifikume,
ka shumë kontrol, pse se punoj me diçka të çmueshme. Ti më shku me shit patigjon aty atlon. Imani është më i shtrenjtë se diamanti dhe sultani. Nëse Allahu e shef se ne ka dhënë dhurat neve iman dhe e shef se ne e trajtojmë imanin ton si patrigjonin, çka thot? Bërë më prapë këtë malë se si e të ditë me vlerësutis. Gabova që ta vashtise, nuk thotë Allah o gabova, se Allah nuk gabanë falë një shprej, po të më dhonë përbëj krasimin me këj malë nuk meriton të me mbajtë. Që ti nuk je meritor për këtë malë të ka që të vlefshme. Edhe ja merë Allah imanin edhe pra që ata përfundojnë në fund pa iman. Për të arsyje. E andaj, ne që kemi arrit, ta kemi islamin të rashkim për babalarve ton, dhe elhamdula kemi shiju atë amërsin e imanit, edhe kemi lezu, Allah i shpërlej dhe Allah ton, në mund nuk kanë thonë veç, bënu muslima për në kanë që edhe në me këtë, që të mësojmë, të arrisim dhijen ton bifen, të ashtojmë dhijen ton bifen, të ashtojmë të akvallëkun ton, të ashtojmë, në kanë mërë me vetin apër gjamia, me ngu hoxalar, me ngu ligjeratëme, edhe këtë kjo neve në kanë, tash ata i bënëm në 15 vjetë, i bënëm në 20 vjetë, ata tërhiqen, tash të vetë, vazhdojnë edhe bënë vetë zhvillimin tanë. Nëse jep hakun islamit, a islami rritet e ti. Bot më i madhë në zemrën tone, bot më i madhë në jetën tone, fillon ti identifikohesh me islamin. Kër folet për islamit dhe të pobe si filoni, haqia, mashallah, valla, shumë buri mirë. Shumë buri mirë. Këm pas punë me te, i drejtë, këm pas biznis me te, i ndershëm, i këm dhonë amanet, e ka sos perfekt. As një laft kështë se këm një piti, as një herë se më ka mashtru, as një herë se më ka dalë për lafi, as një herë se këm një të usha, as një... Ska nevoj më me folë për islami. Islami është filani, haqia, pse? Se islami në zemrën e ti është rritë, me dije edhe me besim në Allahun dhe gjelar edhe në parimet e islamit. Ama me mask, me kamuflash nuk shkon, se delboja shumë shpejt, dikush ka lafet më dhoja, ama dine ka kërkon, punti ka kërkon, i delboja shumë shpejt. Një biznis hin me te, ku, ta kësha dit, kur të kësha një, po shka ka në kombe, ti, po ti shka paske pas lidhebe me islam. Unë e të mendu se ti muslimani mirë dhe me ti, pazari shkon qartë, pa hile, pa mashtrime, ti ka në konë katastrofa ma e madhe që këm pa njëtë, këm punu me gjahile, këm punu me miju musliman që ka kështë më ka bukur kush. Pse se islami të ajë është kamuflash, është vetëm edukshme, nuk është emrenshme. Dhe pra që ka këna vazhdim i shtemi, na duhet të mësojmë islamin, edhe duhet të jetojmë me islam, edhe pastaj na kina me qenë modeli islamit, edhe nëse nuk flasin për islamin. Ama veç me lafe musliman e me punt kërkuni, atër normalisht shumë shpejt delboj. Kjo ishte për ishareti i parë që e morëm nga kjo ndodhi. Se vrasja e parë që ka ndodhë, edhe se kjo ka qenë birë i Ademit a.s. dhe logika pse edhe birë i ti me koni keshë, besë që u bëhe qartë. E dyta, për me të regu se ai që ka urrejtje në zemrë, majnë e menë lazni, se këta janë porosi shumë të rëndësishme pedagogike dhe psikologike. Njeriu që e ka mbush vetë vetën me urrejtje, me mlef, me inati, nuk mundet me korë sukses korë. Këtë punë të veta që i bënë, kanë me dështu. Ska mundësi ai do thot me kriju një sukses të vazhdushëm. Ja ky, do thot me gjithë orvatjen e vllaut të Habilit, për të kriju paqe, marrveshje, mirëkuptim, tolerancë, të i kalim të kësaj zënke, mlefi i tij nuk e linte, veç e ushqente urrëtin, e ushqente agresivitetin, dhunën, dëshirën për të vrarë derisa e vrau. Ama kur e vrau pastaj u bë i paaft. Çka? Ti nuk bone kontribut për ndërtu, ti bone kontribut për shkatru. Edhe mas i shkatruve tash, nuk di mo hapin e tjetër me bo. Kjo është puna e forcave destruktive. Ata nuk mujnë me vazhduhe, do thot, fas pas fas. Ata e kanë një caktum për me bo shkatrim, mirë po nuk kanë qka pastaj. Të na muslimanët, elhamdullaj, janë fazat e qarta, ne ka të regu neve Allahu i madrishëm dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.
Kështu që pa marr parasysh forcat zullumqare, agresive, sa pretendojnë se kanë forcë, kanë mendje prezi, kanë inteligjencë, kanë organizim të mirë, kanë strategji, përsëri ata që bëjnë zullum dhe janë agresiv, do vjen momenti që s'din çka më bë matutje. S'din se si më zhvillu situatën dhe ka më dhënë shesh pa aftësia e tyre kur dalin para problemeve të vogla. Për shembull, gjithë na e dim se bota e perëndimit, kapitalizmi pretendon se është niveli më i lartë i zhvillimit ekonomik. Dhe se atë që ka bo kapitalizmin, që ka bo asni kush, asni filozofi ekonomike në botë. Qka ndodhi? 2008 kur ndodhi, nuk është hera e parë, po hera e herave të fundit, dhe më dhe që e dim. Na 2008 kur ndodhi, kolapsi ekonomik në botë. Qka thanë shumica ekonomistëve të vërtet? Së është kjo rrugëdarjes? Nuk ka mundësi ky sistem ekonomik të cilin ne e zhvillojmë, mos me psjell si lloj kolapsesh ekonomike. A pet kanë mu përsëritë nëse na zhvillojmë në njëtën mënyrë? E çka është zgjidhja? Tha zgjidhja është sistemi ekonomik islam. Ata vetë tha nuk e thamë na. Do thotë me gjithë pretendimin se ky zhvillim, ky stadium i zhvillimit ekonomik botë është më i lartë, kur ndodhi kollapsi 2008, thamë valla, na s'dimi zgjidhje tjetër. E vetme zgjidhje e vërtet për këtë kolaps dhe për këtë krizë ekonomike është sistemi ekonomik islam. Ama ju se doni. Pse nuk e doni? Ata nuk e dojnë sepse ata që menaxhojnë me shumicën e parëve të botës janë për cilës kategorit njerëzve. A? Si? Jo, na shka folëm me adres, na përmendëm kategorit e njerëzve. Njeriu, kafsha edhe nën kafsh. Janë këtë kategorinë e tretë. Belhum e dhal, ata e matë qi se kafsht. Se ata krijet dojnë me kriju dhe më dominancë. Atë se ka gale se dikush des unë, atë isi interesant. E ta shpërshemull, hajvan si hajvan, edhe e kemi po nga për shumë video në Afrikë, safari, për shumë, luani si luani, e shef një kaprol, i posa lindur nuk e hanë. A ju shetë me kaprol. Po vetë se është i pambrojtë, do më në shumë i vogël, nuk e hanë, e lenë. Bile e mbronë pi hienave tjera që dojnë me hongëra. Hajvani, ka një fair play, hajvan. Ama na e kina pa dhe e shojnë vanë, se një, ka shumë njerëzi që s'dojnë me nime për fair play. Aj, ti së një thua sa hajvan atyri. Qa që po shi kara? Edhe këta që të tentojnë me kriju këtë loj dominancët ekonomisë botnore, loj makuterije, laskus që theme na, të unët për këtë parë dhe botës mi pas veç ata, së është më rëndësi pas e kush vdes unët, ata nuk njën, nuk dojnë që sistemi ekonomik islam, sepse ajo kryon, dhe thëtë, drejtësi në shpërndarjen e resurseve. Jo barazi, po drejtësi. Përse di ka me pas dykush miliarda, dykush me mija euro, ma ka me pas drejtësi. Që më arë situata, askush mës me vdek nga uria. Dhe askush mës me pas nevoj me zgjatë dorën. Kjo është sistemi ekonomik islam, nuk bën barazim. Nuk është socializëm. Këtë njësoj, s'ka. Kush punon, fiton. Ama, ajo që garanton sistemi ekonomik islam, është që askush mës me vdek unt. Askush mës me pas bugjet që me jetu në nivelin e standardit normal të jetesis. E pas të kush punon, bën miliona, miliarda, kush o dëmbel, merë qatë sa i duhun për me jetu e mësë me vdekë. Kjo është dalimi. Ama, ata vazhdimisht kanë me pas si kriza. Lufte e parë botnore, lufte e dytë botnore, lufte e ftoftë, qire, këtë janë, në cilin kampus ka ndodhë të? Shekulli 20, shekulli 21. Këtë ka ndodhë të ata, me gjithë demokracinë, që i statium ma i zhvillum filozofiko-politik, me kapitalizim si nivel ma i lartë ekonomik, përsëri lufte e parë botnore, lufte e dytë botnore, kolonializimi shekullin 19, lufte e ftoft shekullin 20 edhe shekullin 21, tash lufta për naftë, nesër lufta për ujë, përsëri këtë të lufta bëhen prej qarqeve
të arti të aborit. Edhe krizat nuk kanë mjënon atë tyme, vazhdimisht kanë me pas krizat. Edhe kanë me ardhë për situatëve që s'kanë me ditë që kanë me bo. Andë shpeshere, për me përfundu një kriz, ata nuk e zgjidhin atë kriz. Për e prodhen një kriz tjetër më të madhe, që mu haru krize e parë. Edhe pra të bota prej, në më luftës pare, dyte, luftës tëftë, të tash luftave për naftë, për navajtave këndej, pasaj lufta për ujë, që është lufta e re që kam paraqit, janë kështu, kriz ma e madhe sa e që ka qenë. Thjesht, e prodhem një kriz më të madhe për marrë më të vogël. Edhe s'kanë zgjidhje ata, edhe s'kanë me pas zgjidhje kur për njerëzimin. Kush ka zgjidhje ka Islami? Pse se Islami këtë i shef njët? S'ka dalim. Muslimant, po se po edhe jo muslimant, i respekton si qenje njerëzore, që e ka kriju Allahu në njërë të veçanë, si që këna përmend të krijimi Ademit a.s. Edhe pra që ka respektin e vetë. Edhe zgudzon, përmendo, edhe gjenazja e jo muslimonit nuk gudzon të masakrohet luft. Gjenazja jo muslimon, jo trupi i gjallë, jo, gjenazja zgudzon të masakrohet luft. Këtë në regula që Islami i ka regulu, atëherë kur masakra ka qenë pjesë të trimnisë, në shekullin e 6, në shekullin e 7, me kalendarin e Isa a.s. Kër janë konë luftat e para të Islamit, atëre edhe shekullin e 8, edhe 9, edhe 10, deri në shekullin e 18, që ashtu o konë. E nësë, shekullin 19, gjithashtu ka pasë, shekullin 20, e këndë e kanë fillu me i kufizu, edhe pse normalisht i kanë kufizu e mënyrat, ama format sofistikume, napalmi, bomba atomike, ata petë bëjnë masakra. Nuk nalën. Armë jo konvencionale që përdoren, ka mos për forcave të mëdhoja, janë për masakrë. Në të kora ku masakri i kundështarit ka qenë pjesë e heroizmit luftarit, Islami e ka ndalu edhe ka regulu. Para me ndoni, sa është për para, ta është ka flasin, dhe thotë për muslimanë se janë barbarë, janë dhonë shumë kështë më rrathë. Ata, definitivisht, pas çdo krimi, kanë me metë pas gjithë, pa përgjigje të situatave, si kurse ndodhi me Kabilin. Dhe e treta, për me përfundu këtë pjesë, se e paraqiti Allahu i Madhëshëm korbin për balë Kabilit, për më utalë me kriminelet, me agresort, me tirant, me despotët, me zulumqarët, edhe me abo me dije se qatë që po është këni rajo që një korbë, duhet mi umësu juve një shpenzë, ma i pa dëshiru është mi pishpenzve, më ubo mësu si joti. Këtë bota, për shemë, në themi, përëndimi i zhvillum, përëndimi i civilizum, ata teknologi, ata shkenc, musliman prapambetur, bota islame prapambetur, që të thejnë sot këtë bota? Realisht është, e pasak, po, ata kanë një zhvillim teknologik, një zhvillim dunjaje, ama ata dekadencën matë madhe e kanë shpitin e tyre, dekadencën matë madhe e kanë moralin e tyre, dekadencën matë madhe e kanë në zhvillimin ideologik të tyre. Edhe andaj kjo ja humb vlerat njerëzore njeriut. Edhe pra çka shkohet ka bota e robotave. Edhe logjika artificiale. Sepse s'është më rëndësi për të shpirti, as morali, as ndjenjat e emocionit. Për to është pjesa materiale, pjesa fizike. Edhe e bën një robot, s'ka ndjenja, s'ka emocione, s'ka iman, s'ka logjik. Po në më thënë me matematikë edhe, s'ka më bota kuptim as shije. Këtë kjo për me të regu të dhe se, a njëri agresor, zulumqar, për herë kam i qenë i pa denjë për më dheqë me botën dhe gjithë herë kam i dalë turpi në sheshë. Andaj, turp i madhë për atë njëri cili e mush botën me pretendime edhe me parula e zhurmë e të britme, e pastaj i mungojnë informatat bazike për te si njeri. Mundet me hipe dhe në hon, ama nëse s'din musil si njeri, e pa dobishme është e shkencë dhe e arritur. Nëse nuk e din se si është kultura musil me nanën dhe babën e vetë, shka ka rëndësi se është doktor shkencë. Së është më rëndësi se qëfar zburimi shkencëtor ki bo ti, nëse ti nuk din musil me grunë dhe me shpite të.
Nëse ti nuk dimë usil me kushitet tonë, nëse ti nuk dimë usil me shëqërin tonë, kërë një farë të bje s'ka. Andaj, fatë kësisht, do më dhëna jemi shpesh herë për balë kësaj lloj kategorit njërezve që ndoshtë kanë arrit një zhvillim maramendës në lëmit saktuara të shkencës edhe teknologjisë, mirë po, nuk i din informatat bazë për të qenë njëri i cili e njef kryusin e ti dhe e din rolin që e kanë këtë botë dhe e din se cili është kontributin që du të me dhonë në këtë drejtim. Pra në këto e përfundojmë këtë ligjëratë sotit që ta shohim kjo vrasës i cili u balafaqu me këtë situatë në nëshmuese nga këtë korpë, qka bonja u pendu nga kjo që bëri, a jërdhë keq, apo nuk ndjevi ku një farë keq ardhje, kjo dhe gjera tjera dhe të shërim në gjatë në arshme, inshallah.